Qik single, s'pa ka fi zemrën askush. Qik single, po. Qicotit ta, ladit qicotit ta shumë zarë, si për qika, si për djelë, orë një kush shumë e fështirë. Po të rathojnë veç, ka dy janë ka pak, ama përgjithsi ma shumë femnat. Nga Mitrovica. Nga Mitrovica. A punon me qamirësh? Kom punu, tash për momentin jo, nuk jam të punu. Nuk e ti punu. Po. Qa ki punu të kalu? Kom punu frizerk. Frizerk. Po. E ki po pun gjatë këtë punë? Po e kom punu gati në qeni vetë. Qeni vetë? Po. Ki ma do një zanat apo tjeshtë? Jo, njëherë zanatin, ta një kom punu me një shoqe e qështu bashkë. Pse ndë për jo punon? Se po ta që e vedin që me zgjithë do një profesion edhe matë mirë, e përshka këtë gjatë. Ti dhe shorisoni jotë ma i mirë që pëlqenë? Që më pëlqenë, e që më pëlqenë zamër, për shembol, na i top modela, dhe që ka din për më bo, pak men, po. Modelizëm, po të që ka më marë? A je marë modelizëm? Jo, si jo marë, veç ka din, shpresoj që talë dhe, në kam dëshirë, se jo. Kështë fotosesion e ka realizu në aherë? Jo. Asë njerë? Pse kjo pasion për modelizmen? Se kom qefa dhe në duhe. Në duhe. Sa është të letë një pamër? Modelizëm, për me mishpreja ato talentin të në vendin ku jeton. Po, është të letë se ti kur e bën ato me vetë dëshirë, edhe të gjitha të plëcuan. A kështë ku në herë në një shpitë modës me u prezentu me tanë që po kom qef më marrë me këto? Jo, si u shku asë një. Vecë së një me këtë alë me. Qështë në videoklipe, ki marrë pjesë, në reklamë, dikun? Jo, jo, s'ko barë kërkullë. Kërkullë s'ki marrë pjesë? Jo. A po prej, dikush më tartë, me në bëftes, a do të më shku vetë? Jo, po prej, së marrë të kësh, me në bëftes. Ftes atë ka njëherë, do të pak edhe mi shku? Edhe mi pri, po, e vërtet. A më të gënë, kështë në, prijetës private, që ka i kipot? Shumë mirë. Jeni në lipje? Jo, jo, alias. Dhe në kësmet, po. Dhe në kësmet. Sa është sot me gjithë një mashkull të përshtatëshëm për jetë? Ditë sotit ta, la ditë sotit ta shumë zarë, si për qika, si për djelë, orë një kush shumë e fështirë. Pse për të e fështirë? Se tash njëri s'fi besuët. E qështu? Pse kjoj mos besim? Se, qështu është, se njerë fillim të thujnë kështu, të i masa ne jadin, dolin që tërqysh, orë ku për mi besu, orë fështirë kështu. Zamër dikush në herë? Jo, s'ma ka thuj alje. Asë njerë? Jo, jo. Ljarë gasaj. Ljarë gasaj. Veç besim nuk pas kështë shumë. Qik single, s'ma ka thuj zamër në askush. Qik single? Po. Ashtë ma mirë qenurit single? Po ma mirë, dhe i vjen kësmeti. Se ja dhe me gjithë një djollë të duur që e dënë e dashuran, banë, po një herë edhe në për momentin single. Cile është e djollë i duur për ty? I dollë? Cile është? Qësh me qenë kështë? Kom që e be kanë zëshkallë, edhe në për shambull me kanë i gjuhë për bashtë, edhe që shtu me na jetë se edhe në duhe me mirë, me kanë dytë. Me kanë dytë që... Që për shtatu, po një fjallarë. Kështu gjelozë? Gjelozë, jo, nuk e du t'jallin gjelozë. Gjelozë? Si, jo. Asë në s'jam shumë gjelozë, asë kom që e me kanë burri gjelozë. Kishë pëngu kja? Po, normal. Për vetë gjelozis, qëka t'kishë pëngu të një mashkull? Që am kishë pëngu e? Ja, tjetër kur gjove, që edhe në gjelozia të e për, të varët ku me gjelozu, du të me di dasene, se që ka me gjelozu e qështë. A më ku s'ka gjelozis, s'ka dhe dashurit, taj? Normal, po dhe të e për, të ajo dihet. Që më vajdo në sot, kush po të rathën më shumë, femra të meshkujt? Ty, për atë momentë, zdi që me thonë, s'kam komend. Si po shë? Po të rathojnë veç, ka dy janë ka pak, ama përgjësi ma shumë femnat. Ditë sudit. Femrat. Po. Femrat, po to. Kush i ka në fajet këto? Këtu mes, këtu mes. Kush i ka në fajet? I ka në fajet. Edhe me shkojt, po ka pak edhe femnat. Dy gjinit. Dy gjinit? Po. Që e këtë thonë gjitha tyre që të rathtojnë? Kështë a thonë, mos të rathtoni, dashurani, duajnja që e keni, e që shtoje. Dhe më thënë, i do shuriburë ju të kishë pas të kalume shumë e femra? Jo, së më kishë pengu, së në të kalume se kisha këqyrë, edhe në qatë moment kërësore me konë me mu mirë, më së më të rathu, e kalume ja së më pengën. Jo. Një mesaj për që të femrat në fund, që kështë të thënë? Duaj një dashuroni edhe më së të rathëtani, ruaj një partnerin e juve, e që kjo mesajim. Shënë e shumë. Kalja një mirë.